Nga kjo parësi, mësojmë se besimtari gjithmonë duhet nxitoj drejt punëve të mira, para se të bëhet vonë. Prej Ebu Hurejra radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi alejhiselam ka thënë: nxito në punë të mira, para se të ndodhë ndonjëra nga 7 gjërat e vështira. Val, a mos pritni varfërin e t'ju shtyj të haroni punët e ahiretit, apo pasurin e cila ju shtyn të asdiseni e të bëheni zulumqar, apo ndonjë sëmundje që t'ju shkatroj shëndetin tuaj, pleqërinë e cila ju humb fuqin, apo vdekjen që ju rrinë në pritje, apo dëgjallin me keqe që mund të ndodhë. Ose val, mos po pritni ditën e kiametit, e cila është më e vështirë dhe më e hidhur.